kupton të të rejë vëmëndje në gjarja e rëndë e ndodhur me vrasin e liri Dona ademit ka sërish të një reagim të presidentit të aliancës Kosova e rejë Begjet Pacoli, cili ka paralajmruar kalzime penale për ata që i ka lidhur emrin e ti me vrasin e liri Dona Demet. Pacoli ka reaguar ndaj një analisti nga Shqipëria i cili kishtë të përmëndur emrin e ti të kësa fliste për vrasin e liri Dona Demet për mes një postime në Facebook të premten. Pacoli ka të nëse kjo analist nuk ka të drejt i shkaktoj vuajtje familjes e ti, duke shtuar se djalit i pobulizohet në shkollë. Për këto, Pacoli ka prelemruar analistin shqiptar se do të punoj për të asiel ato para përgjësis ligjore për këto vuajtje që Pacoli thot se i ka shkaktuar. Pas një uthimi të gjatë në këthim më mbrëm, pashës një kumulim lajmesh dhe opinionesh të shpëndara, kohët e fundet disa individ duke përdorë shpifjet, dekleratat të pasyruara, tentativa për shantaj e propagandë, kanë dërmarë për pjekje për të kontaminuar e mërin time, për të poshtruar integritetin e familjes time. Ju, zotni, shkruan pacolit, duke ju referuar edhe me emër analistit uh, i cili ka uh, shkruar për pacolin, nuk e një ashtë një të drejt të shkaktoni vuajtje e familjes time, veç anërishë të djalit tim të vogëli cili tani është bërë objekt të bulizimet vazhduashëm nga shokët e ti, për shkakt të deklaratave tuajat të rejshme dhe hutuese. Zotri, unë nuk ndaj vlerat tuajat, unë kam një familje me tradita të forta dhe do të punojë, për t'ju siel para përgjësis për gjitha këto vuajtje që i keni shkaktuar fëmive dhe familje stime ka shkruar pacoli. Vrasja Liridona Demajt, ministre nëntë nëntor në Prishtin, ka shokuar opinionin barë shqiptar, i dyshuar i kryesor për porositjen e vrasis e 30 vjeqares është Naim Murseli, bashkëshorti i Ademajt, i cili më erët ka punuar si kështar i bejet pacolit e për këtë janë hedhura ludime edhe për zotin pacolit të cilat në mënyrë të vazhdueshme janë hedhur posht për i ti duke paralejmëruar dhe e kalzime penale.